Prej 8 muajsh, rektori i Universitetit të Mjekësisë Arben Gjata është marrë në hetim si i pandehur nga SPAK dhe me vendim të gjykatës së posaçme është vënë në masën penale detyrim paraqitje te oficerët e byrosë kombëtare të hetimit. Rektori Arben Gjata ka kryer veprat penale të mashtrimit zyrtar në bashkëpunim, falsifikimit të raporteve të kostove financiare publike dhe favorizim subjektesh private në aferën e koncesionit të sterilizimit të pajisjeve kirurgjikale, me pasoi vjedhjen e 80 milionë euro nga buxheti i shtetit. Më 14 shtator 2023, SPAK dhe gjykata e posaçme i kanë dërguar ministres së arsimit Ogerta Manastirliu dhe senatit akademik të Universitetit Mjekësor dosjen penale dhe vendimin e përbashkët për rektorin Arben Gjata si person në hetim i pandehur me detyrim paraqitje. Sipas pikës 10 të nenit numër 39 të ligjit për arsimin e lart, ministri i arsimit Ogerta Manastirliu brenda datës 14 shtator 2023, që i shkoi vendimi penal, ishte e detyruar të pezullonte nga detyra rektorin e Universitetit të Mjekësisë Arben Gjata dhe të dërgonte te Presidenti i Republikës kërkesën për shkarkimin e tij. Po sipas këtij ligji, nëse Presidenti i Republikës nuk do shprehej deri më 14 tetor 2023, shkarkimi i tij quhej miratuar, ndërsa universiteti do drejtohej nga zëvendës rektori. Ministri i arsimit Ogerta Manastirliu brenda 6 muajve duhet të shpallë të zgjedhjet për rektorin e ri, që sipas afatit duhet të ishin më 13 mars 2024. Por ministri Manastirliu, prej 7 muajsh nuk po e zbaton ligjin për pezullimin dhe shkarkimin e Arben Gjatës, rektorit me dosje penale me detyrim paraqitje, ndërsa Senati Akademik i Universitetit të Mjekësisë i ka shpërfillur vendimet e SPAK e gjykatës, mbasi kryetari i Senatit është vënë rektori i pandehur Arben Gjata. Edhe nga Senati, për procedimin nga SPAK dhe tenderet e emërimet në shkelje të ligjit për konfliktin e interesit dhe pastërtinë e figurës, rektori Arben Gjata duhej pezulluar nga detyra sipas neneve 4-11 të kodit etik të Universitetit Mjekësor, të cilin e ka miratuar vet Arben Gjata me vendim numër 33, datë 7 prill 2022.